e të I thash po thoi se kryes e duaj në momentin e parë kam të gjua njerës që propozoni se përshtatja e kufive duke pazuar në së marrë peshqeve është në mirë po isha I të shpruar mirë po u bëra shumë I lumtur mirë njohes do të nga kancelari Johan Angela Merkel dhe gjithashtu dhe partneri në koalicionit që qartë se është spresh qaroj se ne nuk mendojmë se është një hapje mirë për të ndryshuar në këtë është këto rajone të veçan të kufit sepse ka më shumë ndikime se sa në rajone tjera përthoj se gjithandej në bot pra unë nuk mendoj se është një ide e mirë kjo sa I përket që është tjë së liberalizimit të vizave unë ende qëndroj në këshillën time që mos të bisedojmë për një datë të caktuar jo dhe mos dëshmërisht do të përsërisja të që të them mos prëntani për këtë vit mirë po do të këshilloja që mos të flasim për datë të caktuar gjenje jemi personale është me sigur do shte ato pengeset e mundshme saj përket zjedive të mundshme që 26 maj për tisa shtetë qita shtetet e bashkimit evropian mund të jetë ndoshta shumë I lartë për tisa vendet sepse për se si në shtetë zgjedhjet është një pikë së njim I mirë saj përkes të zgjedhjeve të tyre nacionale ose komtare ndoshta tisa kanë edhe ndjenja të përzira se ta bëjnë ata apo jo